Sot mbledhen e Këshillit të Ministrave kemi ratuar aktin normativ për disa ndryshime të buxhetit vitit 2023. Në synim kryesor plotësimin e paketës solidaritetit pas dy bonuseve të akorduara për pensionistët, plotësimin e kësaj pakete edhe për një sër shtresash në nevojë. Paketa përfshin bonuse sociale në të njëjtën masë të shpërblimit që sapo ju akordua pensionistëve, për 64.000 përfitues të ndihmës ekonomike, 73.000 përfitues të pagesave mbështetëse të aftësisë kufizuar, 36.000 familje me fëmijë në ndihmë ekonomike, 68.000 invalidë të punës, 44.000 përfitues të pensioneve familjare. Gjithashtu, parashikohet një shpërblim për 1.100 punonjës të administratës shtetërore përfaqësues në takimet bilaterale të zhvilluar në kuadër procesit negociatave për antarësimin në BE, edhe për shkak të rezultateve të lavdërushme dhe të vlerësimeve të larta që kanë marrë edhe nga Komisioni Evropian. Gjithashtu, ka një mbështetje për çdo punonjës policie për kompensimin e tyre ushqimor në një vlerë totale për rreth 800 milion lek. Ka një mbështetje për të gjitha bashkitë si një shtesë granti të pakushtëzuar për të adresuar detyrimet e prapambetura, me një shtesë totale për gjitha bashkitë sipas listës përcaktuar në rreth 2 miliard lek. Gjithashtu ka rialokime sa i përket shpenzimeve kapitale për financimin e projekteve infrastrukturore në rrugë ujë sjellëse, duke i dhënë një tjetër shtys investimeve publike. Dhe në total, rialokimet që shpërndahen me këtë akt normativ janë në rreth 20 miliard lek, ndërkohë që mbetet i pandryshuar niveli planifikuar i të ardhurave si dhe projeksionet për borxhin publik. Shumë faleminderit.